Trafikantë shqiptar arrin të kalojnë drejt vendeve europiane armë që përfundojnë në duar dhe militantëve të shtetit islamik. Një piesë e tyre mund tjenë përdorur edhe në sulme terroriste të trem dhjetë në torit në Paris. Një reportajë i transmituar në televizionin shtetror italian Rai, flet për mënyrën se si dy trafikantë transportonin kalashnikov dhe pistoleta me bark për mes liqeni të shkodrës drejt malit të zi. Mëtej, si që raporton gazetari italian, ato u shiteshin terroristve ose bini në duart e mafjasë. Udëtimi krye gjatë orve të natës, ndërsa gjatë mëngjezit, trafikantët ktheshin në vendin ku i fshihnin për ti marrë dhe për të njësur të Njëri Njeri prej tyre të regon se cilët janë armët më të kërkuara në trek. I Kalashnikov arriva 400-450. Janë Kalashnikov AK-27, pistoletat e vjetra sovjetike si dhe armët e ish Jugoslavis. Qmimet varjojnë nga 400-450 euro për Kalashnikovët, në 50-60 euro për granatat. Në reportajin Shqipria, porta e gjihadit, Balkani përshkruet si pika kryesore e rekrutimit dhe luftëtarve të shtetit islamik.